Nesse grupo parlamentar, no que é-me de acordo me prago um prepeço por cindo se vendou surci alternativo no proposime na firmoso, sepse për ne rezulton pragi i lartë dhe ne jemi dakord për një prag tjetër që quhet prag natural, ku një mandat deputeti të konsiderohet prag për çdo parti politike, pra prag elektoral i pranuar.